kryetari i disa zhvillimeve kohëve të fundit në skenën politike. A mund të thoni si pasur sa ka fuqi politike qeveria aktuale dhe cila është ardhmja e saj, zgjedhjet e parakoshme apo ndoshta një riformatim i saj? Ma mirë do të ishte riformatimi i qeverisë për mos më shkuën zgjedhje. Zgjedhjet e Kosovës mvaren edhe janë të lidhura edhe me zgjedhjet në Serbi, sepse janë të lidhura edhe me dialogun me Serbinë. Dialogu nuk ka të bëj me çështjen e statusit, po me normalizim të marrëdhënieve, sepse nuk duhet të vazhdoj ma gjatë ky status quo. Jo që është e keqe, por është një çështje e cila po zgjat shumë kohë dhe nuk po arrihet marrëveshje. Kosova duhet të normalizoj marrëdhëniet me Serbinë si me çdo shtet tjetër, pa asnjë çështje të veçantë, sepse interesat e Serbisë në Kosovë janë hequr me deklarimin e popullit dhe Kosova asnjëherë në mënyrë të vullnetshme nuk ka qenë pjesë e Serbisë, por në mënyrë të dhunshme dhe intervenimi i NATO-s ka kriju kushtet që Kosova të deklarohet në mënyrë të lirë që dëshiron me ndajt shtet. Dhe në këtë bazë qeveria Kosovës që është kriju në këtë konstelacion të forcave e ka shumicën e thjesht në kuvend. Me daljen e listës sërbe, ka me qeveri Minoronqës edhe Pakicës dhe anë që u dhiqet nga kryeministri që vjen nga radhët e Aleancës për ardhmërinë e Kosovës, qeverinë e monë Partia Demokratike e Kosovës si parti shumicë dhe prej saj varet egzistenca ose mos egzistenca e këti koalicioni qeverisës. Në mbledhet e fundit të kuvendit, Partia Socialdemokrate u tregu e përgjegjshme dhe e dha votën për nisër ligjesh si dhe për buxhetin, është deklaru që nuk do tjetë pjesë e qeverisë, mirë po nuk shoh kur gjë të keqe që tjetë pjesë e qeverisë, sepse gjitha partit angazhohen, që duke qenë me ministra prezent në qeveri, bëjnë politikat e tyre dhe i harmonizojnë. Në këtë bazë nuk e shoh të keqe një qeveri dhe gjithë përfshirëse dhe lidha demokratike e Kosovës të bëhet dhe në njërë që ne të kemi 2/3 e votave në kuvend dhe të mund të miratojmë eventualisht edhe marveshjen për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, po dhe t'i kalojmë gjitha çështjet tjera që janë me interes për integrimet evropiane. Ne kemi shumë interes që Kosova ta çarçojë rrugën për në Bashkimin Evropian dhe që të jetë në një nivel me vendet tjera të rajonit dhe të mos mbetet 10 vjet mbrapa si mbeti me viza. Dhe qeveria Kosovës krejt e parancishme është kush është kryeministër, do të jetë Ramush Haradinaj apo jo. Nuk shoh ndonjë arsye që të mos jetë, por shoh argumente shumë të forta që një qeveri gjithë përfshirëse ta çoj vendin përpara dhe të tregoj imunitet, sepse o sot o asnjëherë tjetër nuk do të jetë momenti që ne duhet të jemi unik dhe të dalim para Bashkimit Evropian, por të dalim edhe në bisedimet me Serbinë më të fortë.